Në një intervjist të drejt për drejt në televizionin Shqiptar Ora News, kryetari aktuali komunës së strugës Jadin Sela ka përsëritur që ndrimin e tjisë se lideri aktual me ndu tha që duhet të lëshoj postin e kryetarit pas humbjes së pësuar në sqedjet e fundit. A i theksoj se Shqiptarët dhe simpatizantët e pëdëshës nuk kanë më kohë të presin. Pëdëshëja aktivistët të mërëkulluashëm që nuk vënë interesin personal në biteresat kombotar, edhe pse lideri ka keq përdorur, brenda pëdëshës ka luft reale për reformim. Pëdëshëja ka aktivist që të din të shojnë të drejtë në sy. Pëdëshëja ka pas nder që të ketë pas këto kryetar që ka, por një moment duhet të kërkohet përgjëtsia nga diku. Kam kërkuar që të thiret kongresi pas humbje së thellë, tha që refuzon të atëras kongresin. Nuk e di pse të rembe nga antarësia e vetë. Unë jam më i zëshëm se për azara pak nëtësia ka shumë brenda për dëshës. Lideria së nuk nga ka pjotur për mënyrën e garimit në zjedhja. Qmimi humbje së zjedhjeve për thacin, ndoshta nuk është i madhë, por për shqiptare dhe votuosit e për është i madhë. Populli për shpërngullet nga kjo ke andaj duhet sa më shpej të reagot, ka Zotën Sela. Më pas sa ka komentuar edhe zërat për një kalim të tinë ndo një subjekt tjetër partijak, duke e më huar kategorik i Kur zdo kaloj në bëdi, unë jam karakteri tjilë dhe kur nuk do e gjithon nga pëdëshëja. Tha që nuk mund të përjashtoj nga pëdëshëja, a unë mund të mos gjithë në kryesin qendrore, por jo të më përjashtoj. Nuk është problemi math të eliminot politikisht ziadini, bekimi apo orhani, apo mendu tha që i rëndësishmë është që të ketë reforma. Pëdëshëja mund të shpadh kryetar në deri mendu tha që i nështë koa që a i të largot ose unë bëra këto janë premisa diktatori. Takimet me Mjalkovi në mënyrë jo transparente nuk ishin të hishme. Kjo ndikoi negativisht tek PDSH-ja. Duhet të largohen takimet në katër sy, ato duhet të jenë transparente thekson Sela. Ai shton se sjellja e partive shqiptare për të bërë pjesë e qeverisë është jo e hishme dhe se ky koncept duhet të ndryshoj. Sipas i Grueski duhet të luajë partitë shqiptare për të bërë pjesë e qeverisë edhe jo e kundërta. Patjetësisht mendu nuk e përdor më marrveshjen politike në fjalimet e tij. Ne kemi këtë opsion vendimarja është rëndësishme. Me këtë sistem që qeverisës shdo projekt shqiptar varet nga votat e Macedonase, pra ndaj kjo duhet të ndryshoj. Ne kemi marveshjen ton politike parlamentin dy dhomësh. Partit shqiptare duhet të bashkëpunojnë pas gjedive për interesat më madhore. Bashkëpunojnë me partive shqiptare nuk e gziston të pak të kam qenë unë funksional i rarti i pëdëshës, nuk ka marë pjesë në asnjë takim, dërsa të takime personale me skryetarve më shumë janë personale dhe deri më tani janë të reguar jo efektive, ka thënë kryetari istrugë